Jemi me lajmin më të fundit tani një operacioni bujshëm policor në Elbasan, ku forcat e rinj arrestojnë një emër të njohur të botës së krimit në qytetin e Elbasanit. Në pranga ka rënë Ardian Çapja, 53 vjeç, dhe shpallur në kërkim Florenc Çapja, 40 vjeç. Por për më gjërë, ne do të lidhem me kolegen Klodiana Lala për të mësuar më tepër. Klodi, përshëndetje, si është kryer kjo operacion? Si ka ardhur deri këtu? Përshëndetje Nisida. Në fakt Gentian Neziri dhe babai i tij Nezir Beqiri u ekzekutua në gusht të 2012, teksa Gentian Beqiri ndodhej në masën e arrestit shtëpiak pasi gjyshohej për akuzën e vrasjes. Aso kohe u diskutua dhe u përfol se të dyshuar se autor të kësaj ngjarje ose të paktën si organizator të kësaj ngjarje të rënd, e cila në fakt ndodhi në hundën e policisë shqiptare, mund të ishin pjesëtar të fisit Çapja, për sa kohë që Gentian Beqiri dyshohej si i përfshirë në vrasjen e Sokol Çapjas, një biznesmen i njohur në zonë, në vitin 2005. Po çfarë ndodhi më pas dhe përse prokuroria dhe policia kanë urdhëruar ditën e sotme arrestimin e Ardian Çapjas dhe shpallën në kërkim të Florenc Çapjas? Bëhet fjalë për rrëfimin e një të penduar i drejtësie. Elvis Bardhi, i cili është arrestuar disa kohë më parë, është personi i cili ka rrëfyer për hetuesit të gjitha detajet e këtij krimi të rënë dhe ka nxjerrë të gjithë emrat e personave të përfshirë. Me së tjera, ai deklaron për hetuesit se Ardian e Florenc Çapja kanë organizuar dhe financuar vrasjen e Gentian Beqirit dhe babait të tij Nezir Beqiri për faktin se dyshonin se kishin lidhje me vrasjen e të afërmit të tyre, Sokol Çapja, një ngjarje që aso kohet tronditi Elbasanit. Në fakt, në dhjetor të 2020, pas marrjes së dëshmisë së personit bashkëpunëtorit të drejtësisë, gjykata e Elbasanit urdhëroi prokurorin dhe i la asaj të paktën 14 detyra hetimore që do duhej, ndër të tjera të merrte në pyetje Ardian dhe Florenc Çapja. Gjithashtu, këta dy persona do duhej të përballte me dëshmitarin e penduar të drejtësisë me qëllim që ai të sqaronte të gjitha rrethanat e ngjarjes dhe të sqaronte pikërisht takimet që sipas tij ishin kryer mes autorëve të dyshuar të vrasjes, por edhe pjesëtarëve të fisit të Çapja. Të gjitha këto veprime hetimore janë kryer përgjatë të këtyre muajve janar, shkurt dhe mars, dhe në fund fare është finalizuar me operacionin Krasta që ka dërguar në pranga Ardian Çapja, ndërkohë që është shpallur në kërkim Florenc Çapja. Duhet kemi parasysh që deri më tani për vrasjen e Gentian Beqirit dhe babait të tij Nezir Beqirit, të cilët u ekzekutua në banesën e tyre konkretisht në 15 gusht 2012, janë arrestuar disa persona. Konkretisht, Jorgo Leku, i cili ka edhe disa emra të tjerë, është arrestuar në Greqi si personi i cili dyshohet se ka ekzekutuar babë e birë. Gjithashtu, është vënë në pranga e Tjensani, që konsiderohe njeriu më i afërt i Gentian Beqirit dhe që si miki ti kishte hyrje e dalje në këtë familje dhe që mendohet jetë përdorur si karrem me qëllim që Gentian Beqiri aso kohet i hapte derën dhe autorët ta qëllonin për vdekje. Elvis Bardhi, gjithashtu, i cili dyshohet si ekzekutor dhe njëri që ka patu djeni për të gjithë organizimin, financimin dhe më pas ekzekutimin e Gentian Beqirit, dhe në fund fare është arrestuar edhe miku i tyre Klajdi Tukoli, i cili gjithashtu dyshohet për pjesëmarrje dhe që ka patur rolin e vëzhguesit në këtë ngjarje. Në fakt, prokuroria ka hetuar për vite me radhë, por të paktën 2 vitet e fundit ka patur një intensitet më të madh hetimi, për sa kohë siguroi dëshminë e bashkëpunëtorit të drejtësisë Elvis Bardhi, i cili ndër të tjera foli me emra konkret dhe akuzoi direkt Ardian Çapjan e Florenc Çapjan si organizator dhe financues të këtij krimi. Duhet kemi parasysh që të dy këta persona, si Ardian Çapja, i cili është arrestuar ditën e sotme, edhe Florenc Çapja, konsiderohen si njerëz poshtë të krimit dhe të përfshirë në krim të organizuar. Krahas saj u kanë mbietuar disa atentateve të mirë organizuara. Kujtojmë këtu për shkakun që Ardian Çapja së fundmi i mbietoi një atentat të mirë organizuar me snajper dhe u qëllua në një distancë prej afro 400 metrës nga kodra e Krasës që është përballë banesës së tij. Klodi, çfarë është gjetur në banesën e Ardian Çapjas në operacionin që ka zhvilluar policia?
Në fakt, policia njofton zyrtarisht Nisida që ka sekuestruar një armë automatike. Duhet kemi parasysh që Ardian Çapja për gjatë gjithë viteve tij që nga viti 2005, ku u përfshon familja e tij, u vrahej dhe vllai Sokol Çapja, është një personazh i cili në fakt është konsideruar si paprekshëm. Ka qenë për vite me radhe pamundur për policinë dhe prokurorinë që ta foshin në banesën e Ardian Çapja, pavarësisht shoqërimeve të disa hershme në polici, si të tij, por edhe të Florin Çapja, kanë rezultuar në fakt pa rezultate dhe një operacion i zhvilluar në kohën e Fatmir Gjafajt, pra kur ai drejtonte Ministrinë e Brendshme, të gjitha shoqërimet që u bën të pjesave të këtij fisi rezultuan që më pas u liruan nga gjykata sepse nuk u siguruan prova. Të paktën hetuesi thonë që Ardian Çapja, pavarësisht se ishte i përfshirë në krim të organizuar të sipas skuadrës operacionale Forca e Ligjit, ai kishte urdhëruar ka drejtonte një grup kriminal që kishte urdhëruar vrasjen me pagesë, ishte mjaft i kujdesshëm në lëvizjet e tij dhe gjithashtu tregoi mjaft i kujdesshëm edhe sa i përket sendeve të paligjshme. Kjo dëshmon faktin që në banesën e tij është gjetur vetëm një automatik dhe nuk ka patur armë të tjera apo arsenal armësh, sikurse pretendohej se mund të kishte në banesën një person i cili konsiderohet si bosi i krimit. Por duhet kemi parasysh gjithashtu që në fakt Ardian Çapja, duke qenë se drejtonte një grup të strukturuar kriminal sipas policisë dhe prokurorisë, të gjithë mbështetësit e tij dhe të gjithë personat të cilët ishin të përfshirë dhe konsideroheshin ushtarët e grupit të tij, ishin njerëz që qëndronin në të njëjtën zonë dhe gjithashtu me rrezikshmëri të lartë shoqërore, çka do thotë ata e ruanin në çdo moment dhe i garantonin jetën dhe sigurinë e tij. Por duhet të theksojmë edhe faktin që vetëm pak kohë më parë ai i mbijetoi një atentat i të mirë organizuar që fliste për një ngjarje mjaft të rëndë dhe mjaft të organizuar, por fakti që ai mbijetoi në fakt ishte një moment që po tregonte hapjen e siparit të hakmarrjes me bandave kriminale në qytetin e Elbasanit. Duhet të theksojmë gjithashtu edhe një fakt tjetër që Ardian Çapja ka patur edhe të humbur në familjen e tij. Do të kemi parasysh që ka patur një masakër mbi hotelin e tij Univers ku mbetën shumë të vrarë dhe të plagosur, përfshirë edhe të afërm të Ardian Çapja. Pra është një histori që nga njëra anë Ardian Çapja dyshohet si kreu një grupi kriminal që ka urdhëruar vrasjen me pagesë për të eliminuar kundërshtarët, por gjithashtu edhe kundërshtarët kanë arritur të eliminojnë disa nga njerëzit e tij të afërm, si vëllai, nipat apo kushërinë të tij, si dhe njerëz me lidhje të forta shoqërore dhe miqësore me të. Megjithatë, fakti që Ardian Çapja është sot në pranga flet për një hetim cilësor të prokurorisë, që sikurse e theksova, bëhet fjalë për rrëfimin e një bashkëpunëtori të drejtësisë ose të penduari, i cili ka drejtuar vishtin ndaj Ardian Çapjas. Në fakt, i ka qenë mjaft e vështirë për vite me radhë për prokurorinë dhe policinë që të siguronte prova për Ardian Çapjan, sepse përgjithsisht të gjithë dëshmitarët okular refuzonin të mos flisin për ngjarje ku ai ishte i përfshirë dhe të mos jepin detaje në lidhje me të. Po, faleminderit Klodi për informacionin më të fundit për cilë. Faleminderit juaj. Tani do të shkëputemi për një hapësirë publicitare.